Drejt për drejt me lajmin e fundit, po flet avokati i zotit Çekaj mbas seancës sotme. Si ai 2 muaj pasi mas. Si arsyetoi prokurori tërheqjen nga masa e arrestit me burg, me çfarë fakte? Është shumë interesant që prokurori parashtroi para gjykatës që nuk ka prova që Selim Çekaj të jetë implikuar në këtë vepër penale dhe pasaj përveç kësaj kjo mas duke patur parasysh që është një mas ekstreme. Në rrethanat e 1930 që është mbi 70 vjeç, është dhe i sëmur, që kanë dy kërkesa që nuk konkurrojnë paralelisht, por përkundrazi kur konkurrojnë të dyja janë argumentet të avancuara për ta ndryshuar masën e arrestit dhe çuditërisht gjykata me papërgjeshmëri më të madhe shkel ligjin me të dy këmbët dhe nuk e miraton Selimi, çfarë thon sa? Selimi nuk ka ardhur dhe kjo është një shkelje tjetër që kur diskutohet dhe vlerësohet masa e arrestit duhet të jetë i pranishëm. Sa kanë sjell? I pandehur nuk e kanë sjell dhe nuk do ta sillin, por do të venim ta bënim gjyqin në spital. Sa është spitali Selim Çekaj? Ka një muaj sa në spital sepse është në gjendje të rëndë, është me diabet, është me 5 akuza, me 5 se dash bër mendja akuza, është me 5 diagnoza. Një ndërtyre është edhe diabeti 700 që i ka prekur dhe ka nxjerrë as funksione dhe i vesh. Çfarë veprash bëhet on spaku, cila është deklarata? Por kjo edhe kjo është një çështje tjetër që është arake, që hetohet për grup të strukturuar kriminal kur është vetëm një person. Nuk përputhet juridikisht. Absolutisht, absolutisht jo. Okej. Okay. Ju faleminderit. Ju faleminderit. Ndoqëm Max Haxhin, pra avokatin e